Dhe për thëmë sinqeresht, si pelqen, kejtë se këta trit jenë qashtu po i vetëmi shtetë sot që ka një udhëheci që është zëdhënë se muslimanve është Turqia. Udhëhecin e Turqisë e dojnë edhe hoxhëllartë, shqiptarë, edhe anglesë, edhe amerikanë, edhe arabë. E dojnë edhe qëta trit me mjekra dhe këta pa mjekra. Pse i vetëmi po i thëtë botës, veç që janë muslimani një të javë boqë ishtu. 14 atentate ja kam pregadit Haxhi Recepit, se Haxhi është edhe medresant, Mulla Recepit. Recep Tayyipit 14 atentate. Fanjoni tha, si shkon larkë, tha shta ka thonë Zoti. Mu me ma bunjate, ta të thonë të mvronë qëtë të dera, se që ashtu jam i pa pregaditun, a e rifi po shkon i pregaditun. A i për i kalëzë botës, që na si musliman po dojna që shtu në botë me hi, si musliman. Edhe po kënon kora, ne kini po, po vjen Kosovë, po Allah i zama po më rritët. Edhe këta deputet, marxista, enverista që i kemi në parlament, po ju kalët zama, dule jo deputetja që ka orë për i Shqipnis. A me konë mirë, tybe nuk ishë altë në heqë, kishë necët i në vendëve, po ti s'ka posë, vendë në heqë këtë gjithë dikun. Edhe ajo tha, në pengon tha agenda islame e kryministë të Turqisë, pëse, unë nuk e kumë pa agenda, po më kalëzaj një hoqë, një shoki ju në shkretari Vakafin për Prizren, shok lase, është i komunitetit Turk. E tha, kur njësit për atjehit, tha e bon shambull në Prizren, me drejk me konë, në Prishtin, me akshëm, këti litha me namazë, edhe me sitë mje kumë pa, të mojtë ligjeratën aty në Prizren, kur ke vjeta, kur ke, se ke dhe si vjetë, je vjetë, në 2012-13, mu i me gabu vitin, të folë, ora 18 i shka, kur janë njëse në zonat, aty si me konë Arabi e zonën Prizren, edhe vesh kur peksiu ju nalë, ta është peksiu këj ministri ju, peksiu ju në mediat, a i vesi, reke, e thyrke vë një ideale zonën, naknashke zamrat, krej, te ju thyrë zonë e pengon. E normal të ashtë i pengon botës, se agendë islame ka. Normal, normal që i vetëmi lider të musliman që tri herë në zjedhe vesh po shkon të e rritë për qindjen. Zakonisht herën e parë një shkon, up në altë, ta një veshkon për të poshtë, ose dhe herën e dytë, amo tretën bjën të poshtë, kështë tri herë vesh për pjetë. Ta shqyre bota që bënë cioniste, i organizun një komplet. Një hoqë i Turkis që rrinë Amerikë, para me ndotash, para 20 vjetë e bëjke, do, o Allah, thë i kënë dihmoj. Kërë e kënë po që të është më të qërë trupi, qëfar doje, bëjke kënda i tina. E bëjke doan, thë i kënë Allahum me zelzilin arda tahta akdamihim, o zëtë i kënë dridhja o tukën në në kom, Erdoganit edhe këtyne. Stakfër Allah. Pse, pëse të është a i hoxha me të atje, se a i pe kalëzën ilmin atje në Ameri, po këthëmë në Turki kalëzën ilmin, e a i pe kalëzën atje, e këtë është se arriti kështu, ja të lëvetën këgja, edhe me protesta, edhe me ato, edhe me ato. Andaj gjendja është të rëdhimshme, dhe këj met, edhe në Turqi, edhe këto dhe atje, nuk regulohet ndryshe vetëm që shë regulohet aj përpara i meti. Me që janë regulohet, me që të libe që atje me Koran. Gjendja i meti tonë regulohet vetëm me Koran. Mirë për tash me Koran, këshëre, Evropa e, marë është në bashkësinë Evropiane, ka shti Bulgarin, Rumunin, Qekin, Slovakin, Polonin, shtete, zhlëkaj. E mësë beshti Turqin, po Turqia është, po di që me thonë, është kopshti i të mirave për Evropën. Kopsht, bashkë është, se Zotja ka dhonë pozitën geografike, kejt me Detna, me Lumej, me Liqej, gjelbrim, nëse gjenet ka dikon, në dynja, gjenet se ka, gjenet dhe mënë kopsht dynja se ki Turqin. Me rrugë, me infrastruktur, me ato krejt. Vetëm, në nërmen se gati 100 vjetë kam punue, për me shkim Turqin. Për me në që këj kriministri, kërë orë ma sporë kriministri, ka që vojzë në Amerikë me studiu. Pse? Se e vojzë e vetë, Rejhana, që po të amin, nuk ka mujtë me studiu me shani, se nuk pëllen për shteti Turqis, e Amerika e kalon. Edhe vojza Erdoganit e ka kryet e përshkat, e ta është ti vojza e jeme, jo të shkën e kryet në Stambol, në Ankara, ku dush, se ta është ti lejohet me shani. Lejohet me hinë parlament me shani, lejohet me hinë akademi me shani, lejohet me hinë spital me shani, lejohet me falë, ku dush.